Momenti që bandat shqiptarët konsiderohen si e, njësoj si kartelit e drogës në, në Afrika. Po në, duhet prisim tani, Everiut, nuk e qenë ta, po, dhe më vërë para kjo? Po kur nuk e qenë një shqecimi tjetë për mm. pakten nga ndërgomtarët ose nga drejtësit e huaja në lidhje me aktivitetet kriminalit të bandave shqiptare. Ose më te për, sot prej vitesh, prej dy dekadash, mm -hmm. mafja ka, ose bandat shqiptare kanë evoluar ka shumë sa që kanë krijuar tashmë edhe nocionin mafija, që dikur e kan pat vetëm kartelet italiane Chark. ose italiane amerikane Chark. ose kartelet e drogës në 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 vendet latine. Po, janë jo vetëm dhej. janë strukturuar mirë, po edhe tashmë sigurojnë atë titullin drejtues. Nuk e shesiz madhim të gjithë situatës apo Si pra koka i gjarë për të një gjithë e Europë, e e gjithë e Europë e në gjithë Europën, e Shqiptarë për vërtet. një në qëfë se do të të referojme atyre vëndë, dhe është uh -huh. të vërtet që bëndat Shqiptarë e kanë shkuar dhe në Luxemburg. Luxemburg u njëtë si një, një, një vëndë shumë i qetë, o si një parajës fiskale, pa. a, ku ka një ekonomi shumë zhvilluar, uh -huh. dhe pikërish gjëndë në këto pika në vralgjik, ose këto uh -huh. vënd dhe mos arro, që në vitet e fundit, në dekadën e fundit, bandat shqiptare kanë marrë tashmë të gjithë garancin ose të gjithë masën ku trafiqet e drogës ose drogët e forta të cilat sigurohen nga Afrika e Veriut shkojnë kontraband për të shqitur, imaginon sa është fitimja, në vëndet e bashkimit e Europian që kërkohet se që është Italia, Spanja... Pra ne kemi siguruar gjithdo lojë rrugë. Që ka të, dhe tregje, no? Ne? ne kemi të gjitha gjithdo tregë, gjithdo tregë, pra ne zotërojmë një pjesë të mirë të tregjeve dhe rrugët kërësore, të cilat të qojnë nga pikat e e furnizimit dhe -në, në Europë. Dhe në Europë, ku është edhe kërkesa, se si tregu kërkon ofertë kërkesa. Kërkan, ofert kërkesa. Okay. Dhe mos arroqë në Shqipëri, ne e kemi parë së fund me lajmen, që dea instalojët në Shqipëri, Jo për faktin vetëm se deja nuk e kishim afer se në Athin e kishim, pa. por për faktin se uh, janë shqiptarët ata të cilët të gjithë uh, edhe, edhe, edhe kanabisën, cilën mm -hmm. e prodhojnë aktualisht në Shqipëri dhe ne mund të konsiderojmë si vëndi me prodhimin më të madhë kanabisit mm -hmm. që trafikohet në, në vëndet që e konsumojnë. Deja për ta, ta specifikuar? Deja sot është në Tiran. Fakti që dhe në të rëndë, do të, të që... Ö, se dheja në fund fundit me, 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 me drogën meret, me trafiqet e drogës meret. Dhe fakti që dheja vje në Tiran do të thotë që këto që ne ledzojmë, këto që shkruajnë medjet e uaja, konstatimet e Gjermanve pa, që të regojnë për banda shqiptare me numër konsiderushëm, se ne nuk dim se qëtot Anglia për banda mm -hmm, shqiptare, tjede, ose se qëtot Spanja apo tira tira. Siguroj që uh, banda shqiptare janë shumë aktive dhe mund të themi që janë më aktive se ato qëfar që kemi dëgjuar më përpa. Mm -hmm.